Po, që çdo njerë tash për lyp një jetë ma të mirë, për dojnë pak me pas jetën pak ma lukë se ma sene, ma. Po, që, na jem shumë interesant na populli ju, dhe me thonë si na shqiptarë shka jem, është fjale, na thëmë një fjallë popullore së kur dhatë, një me po, shkoj filani, shkoj edhe unë, bese, na shta ma mirë, se edhe këtu ka punë, nuk është qaq, ku të do të punësh, ku do të shkojsh, me pununa në vend tonë, që është punojnë në Gjermani, se dhe një më konë ka mos në për çfarë punë bojnë ata, çfarë rregulla, çfarë orari, çfarë. Po na se këshyrëm qaq këtu veç. Çfarë këshilla ja u kishe dhënë? Ja u kisha dhënë një këshill me punu, më interesu për shtëpitë vet, jo me milion pak çito Facebook, ashta telefon, ashtu stan, ashtu mos më merr gjithë ditën. Shkon në shkollë, mëson, kthehesh në shtëpi, merr detyrë tjetër. Ku shkojsh bar me mësuje, po shkoj në shkollë e kur që heq. Shkon, vallai, se është pak shumë interesant. Një ditë dashta me shku që të shkollë, kemë afër shkollën, bashkë ashtë ti veti dhe në zonët klasës 8. Vish tabelen, më thonë, tabelen, se na për para, ju si kemë mësu qaq, po konë në ryshe, tash, shumë lirike, shumë demokraci, shumë dosane, pak ma. Tepër, s'na vynë kur gjonfi. Sa je knaqën me 33 atë? Po që une për veti, tash shka me thonë. Mirë apet, mirë bolë. Me dy janë, si thujnë, një fjallë për pëllore me dy janë, në ko mirë, po tash me dy janë që shtu e kanë për shofin, shave bon. Fshati Gjorgjevik i Madh gjendet shumë pak kilometra nga qyteti i Klinës, e këtë fshat e karakterizon qetësia dhe ori i pastër që vetëm fushat e blerta me mbarja folin. Duke ja kushtuar të rijetën punës me bujqësi, në këtë fshat jeton edhe fermeri Din Banushaj. Tu në Gjorgjevik na jem rritë që shtu, u konë pak ma në ryshe për para, kem pas shoke, kem lujte, kem jeta ma interesant, tash për shërë, një ka një, kem e që shtu me të gjame dhe. Qysh ke pas kushtet në familje, kur je kanë? Pa, kushtet e dëbta, jo që shtu, pak ma likës të da kanë pej. Me shka u marë familja jote zakonisht? Po e me bujqësi që shtu, gjithë me bujqësi ka pak, se s'ke mujtë qaq. E na kanë pak ma dvorë, ma që shtu. Shkollën e mesme kam të kërë, veç mesme, po. Masa nina s'ka mujtë ma nina, se nuk si ka pas kushtet. Ma ndena me shka je marë? Po kem punu, unë jam merë me ndërtim, ma shumë kem punu ndërtim të ri. Dej sa jenë rritë do t'jem, tash t'jem kanë punu. Do me thonë dele edhe dhi e lop kem pas gjithë kem majtë, gjithë. Jo qaq po kem majtë, do me thonë sa me jetu, kem majtë tana ka pak. I kem pas lëpe, dhene, dhije, tana ka pak e kem majtë, tash djemë të më kanë rritë, jenë të punu mirë, tash është gjendja është mirë, tash nuk o keqë. Shqyqyrë po, tash. Hajda po më full pak ma shumë për që to vetë, prej kur ja ke nisë kështu seriozisht më marrë me to? Po shqyqo, pej mas lufte e kënena tash gjithmonë dhe 100-150 i ku majta, po këton. E me to, shes kurbana, qështu, bas nevoja është ka të navynë. I plejtësëm që ka pak kushte qështu sa të mujme me. Dini na rëfen edhe për kujdesin që ka ndaj BKT-vet e tij, duke kritikuar të rinjtë e sotëm që sipas tij nuk po i duan fort punët bujqësore. Po ballë, që tash e ka ma shtirë se shqyqo tash ta të rritë nuk i duajnë qaqa, përshe, o shumë probleme me dash duhet vetë. Tash po ka me shku dikun me kry një të pana, me kry një të një sebe, pa të një dishka, është problem. Pa shku s'po banë, me shku që e tash një ora o banë, më sheli pata, se s'ka, shqyqo, përshe, është ku shumë e